Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Harrojeni farmacit, përzieni vaj ulliri me limon dhe do kuroni këto probleme shëndetësore. Kjo stinë është koha e dur që të përfitoni nga kura e natyrës duke konsumuar vaj ulliri me limon. Kur zgjoni në mëngjes, a ndjeni të lodhur dhe pa energji? Nëse përgjigja juaj është po, atëherë ju jeni në vendin e duhur për të zbuluar se si të keni më shumë energji dhe gjallëri. Sekreti qëndron tek këto dy ushqime fantastike. Mjafton që ju të shtrydhni një limon dhe ta përzieni atë me një lugë gjelle me vaj ulliri dhe ta pini rregullisht. Nuk do të hiqni dorë prej saj dhe kjo është e sigurt. Shqipëria, vendi jon, është një vend i bekuar me vajin më të mirë të ullirit dhe agrumet më të mira që ju mund të provoni në jetë. Kjo video do t'ju tregoj kombinimin e duhur të vajit të ullirit dhe limonit i cili do të pastrojë organizmin tuaj nga të gjitha toksinat e dëmshme. Në mëngjes ju do të ndiheni të rifreskuar dhe gjithashtu plot energji. Kjo formulë magjike është përdorur në mbar botën që në lashtësi. Qytetërinë të shumta besonin tek kjo përzierje dhe tek aftësitë e këtyre dy produkteve, duke shëruar një sër probleme shëndetësore. Të gjithë e dimë që vaji i ullirit është gur themeli i dietës mesdhetare. Vaji i ullirit sipas kërkimeve ofron acidet yndyrore, të cilat na mundësojnë të luftojmë kolesterolin e keq. Për më tepër, ai është një instrument i fortë për të larguar toksinat nga organizmi juaj. Jo më koll qytetërimet e lashta e thërrisnin vajin e ullirit lëngu i artë. Vaji i ullirit duhet të jetë një pjesë domethënëse e ushqimit të përditshëm. Kur vjen puna tek limoni, ne duhet të pranojmë që ai është një nga frutat më të shëndetshme. Limoni është i mbushur me elemente të shëndetshëm si vitamina dhe antioksidant. Kur përzihen së bashku këto dy përbërës, ato transformohen në një lëng me fuqi të jashtëzakonshme që mund të trajtojnë edhe probleme të tilla si shmang konstipacionin. Ekspertët thonë që nëse ju kombinoni vajin e ullirit me lëngun e limonit, ju do të përfitoni një lubrifikant natyral e cila do të zbusë mukusin tretës dhe do të aktivizojë funksionet e mëlçisë dhe të fshikëzës. Kjo kur kaq e thjesht por shumë efikase mbron organizmin duke aktivizuar antioksidantët të cilët largojnë toksinat, pastrojnë trupin dhe kujdesen për të. Të gjitha këto procese aktivizojnë tretjen dhe gjithashtu zbrapsin substancat e këqija nga trupi, mbron nga sëmundjet kardiovaskulare. Të gjithë e dimë që vaji i ullirit është i mbushur me acide yndyrore të cilat janë shumë të rëndësishëm për t'i dhënë shtysë pozitive të gjitha organeve dhe për të larguar gjithashtu kolesterolin. Nga ana tjetër duhet të dini se vaji i ullirit dhe limoni kanë gjithashtu fuqi të panumërta shëruese të cilat shërbejnë më së miri kundër sëmundjeve kardiovaskulare. Lufton reumatizmën. Ky kombinim i fuqishëm ka veti antiinflamatore. Nëse e konsumoni këtë lëng çdo ditë në mëngjes me stomakun bosh, ju do të zbusni dhimbjen e kyçeve. Ekuilibron funksionet e fshikëzës së mëlçisë dhe tëmthit. Ekspertët thonë që nëse ju e konsumoni këtë përzierje në mëngjes, ju do të shmangni krijimin e gurëve në tëmth. Përpiquni të pini vaj ulliri, limon dhe ujë përpara se të hani mëngjes dhe në këtë mënyrë ju do të pastroni fshikëzën e tëmthit, mëlçinë dhe gjithashtu edhe veshkat. Prej shumë vitesh njerëzit e kanë përdorur kurën natyrale me vaj ulliri dhe limon në të mirë të shëndetit dhe të trupit. Kjo kurë e cila konsumohet ese në mëngjes është një alternativë shumë e mirë për të pasur një shëndet optimal. Mjafton që ju të shtrydhni një limon dhe ta përzieni me një lugë gjelle me vaj ulliri dhe ta pini atë rregullisht.
Detoksifikimi i trupit. Përzierja me vaj të ullirit dhe limonit është gjithashtu ideale për të pastruar të gjithë trupin. Ky lëng duhet konsumuar përpara ngrënies së mëngjesit që të funksionojë në mënyrë perfekte. Mbrojtje për zemrën. Sipas informacioneve, vaji i ullirit është i pasur me acide yndyrore të cilat riaktivizojnë qarkullimin e brendshëm duke eliminuar kolesterolin e keq. Vaji i ullirit gjithashtu largon inflamacionin dhe pajis trupin tuaj me vitamina. Kundër kolesterolit, vaji i ullirit me limon është një kurë natyrale për të ulur nivelet e larta të kolesterolit në gjak dhe gjithashtu problemet me reumatizmën. Sekreti i suksesit të kësaj kure kundër reumatizmës qëndron tek vlerat kundër inflamacionit. Nëse e pini këtë lëng rregullisht me stomakun bosh, ju do të përjetoni më pak dhimbje të kyçeve. Jo më kot, kjo kur njihet si lëngu i artë. Kundër konstipacionit, vaji i ullirit ka efekt laksativ, sidomos kur konsumohet me stomakun bosh. Kjo kur natyrale gjithashtu zgjidh problemin e konstipacionit. Për shëndetin e mëlçisë, kur organizmi mbushet me toksina, fal ushqyerjes së keqe në ndihmë vjen vaji i ullirit me lëngun e limonit. Intoksimi i organizmit ndikon ndjeshëm gjithashtu edhe në shëndetin dhe funksionimin e mëlçisë. Duke e konsumuar lëngun e limonit dhe vajin të ullirit në mënyrë të rregullt, ju do të përmirësoni shëndetin tuaj të mëlçisë. Problemet me tretjen. Lëngu i limonit me vaj ulliri rekomandohet për problemet me tretjen, acidin në stomak e të tjerë. Ky lëng gjithashtu ka një efekt qetësues për problemet me stomakun, sidomos kur konsumohet ejsëll, lëkura, flokët dhe thonjtë. Vaji i ullirit me lëngun e limonit është një kurë ideale për njerëzit të cilët kanë thonjë të brisht, akne dhe çrregullime të pH-it të lëkurës. Ky lëng është i pasur me antioksidantë të cilët luftojnë shenjat e moshës, rrudhat dhe gjithashtu njollat në lëkurë. Vaji i ullirit dhe lëngu i limonit gjithashtu rekomandohen për të trajtuar zbogthin në flok duke e masazhuar atë përpara larjes. Kombinimi i limonit me vajin e ullirit janë një kombinim i famshëm edhe për të stimuluar dobësimin. Gjithashtu, këta produkte ndihmojnë edhe për të dobësuar dhe për të nxjerrë të gjitha toksinat nga trupi. Mirëpo, përveç këtyre efekteve shëndetësore, vaji i ullirit së bashku me limonin munden që të shërbejnë si një maskë për rininë e fytyrës tonë. Përbërësit janë 2 lugë gjelle me vaj ulliri dhe 2 lugë gjelle me lëng limoni. Përgatitja: kombinoni 2 përbërësit në një enë të vogël dhe trazojeni mirë. Aplikojeni ato në fytyrë të pastër dhe në qafë duke shmangur zonën poshtë syve. Më pas, lëreni të veprojnë për 25 minuta. Gjatë kësaj kohe ju duhet të siguroheni që të vendosni një peshqir rreth qafës për të evituar ndotjen e rrobave nga maska. Më pas, lani fytyrën me ujë të ngrohtë dhe thajeni atë me kujdes me një peshqir të butë. Më pas, aplikoni kremin tuaj të përditshëm dhe hidratues. Mirë po, duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe e pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!